Kosovë, ka pasur një reagim nga kisha serbe që thot që armët nuk janë gjendur në brendësit manastirit, më pas ky reagim është fshirë. Ku janë gjetur armët? Çfarë ka thënë policia e Kosovës? Dhe pse është, se mendon se është fshirë ky reagim i tyre? Tani ne e diskutuam edhe mbrëm kur doli ky reagimi i kishës serbe, fillimisht ishte gojja e çuditshme se të pranohet, sepse nëse e lexoj mirë deklaratën e kishës ortodokse serbe realisht pranon gjithçka pak a shumë çfarë është thënë edhe nga policia. Pranon që kanë qenë në bord. Domethënë pranin e grupit armatosur. Po tani këtu desha dalë Esmeralda, sepse pranon praninë e grupit armatosur, pranon praninë e pelegrimëve të cilët janë testuar, pastaj edhe janë ekzaminuar nga ana policisë, pranon hyrjen e KFOR-it dhe policisë së Kosovës, më pastaj, domethënë në parim pranon gjithçka që ka ndodhur aty. Megjithatë mundohet të thotë se armatimi që është kapur realisht nuk është kapur brenda manastirit, po në oborrin e tij. Në parema e bie njëjt, sikur brenda manastirit, sikur brenda omborit e ti, manastiri realisht është rrethuar me mure, si shkemi, e kemi parë dhe në pamjet që shien grupi armatosur duke u larguar, pra edhe ajo pjesë, sepse nëse nisemi nga pakoja Marti Atisaret dhe eks-territorialitetit që kanë manastiret serbe në Kosovë, gjithçka brenda atyre mureve është pronë e manastirit. Nuk ka hiç rëndësi nëse është brenda ndërtesës, apo është në obor, apo tek dera. Në parim, armët janë gjetur në pronën e manastirit të Banskës. Dhe kjo nuk ka as pak dilemë, dhe unë mendoj që e këtu pak a shumë ka qenë edhe ajo arsye pse ata janë detyruar pastaj ta fshinë, sepse ka pas një lloj tentimi që të thuhet se manastiri është i pastër, se gjithçka është gjetur jashtë objektit të tij, por që në parim ajo pronë, ajo pjesë që është brenda mureve, realisht është pronë e manastirit.